vardı. Ayı Mir vardı. Mir Azuş, Mir. Бард, Аня триорт мира кафеты. О. Искандер, Петрас шалил телефон на номер на тина. Едина че вина на кто по мамир Петрас дед напред дикан. Я вообще Сараево читать има, ку муй на мезет. Alo? Gde si Čamile, bolane? Kako si? Avrim, avrim. Da smo stigli u... Da, u Prišt... Sada smo u Sarajevu. Da. A još nisi zaboravio da razgovaraš na albanskija? Po, ke namri. Kupo tako me? Ili u Baščaršiju, ili u kod bolnicu. Da li si ti danas na posao? Aj, onda sad čekaj u bolnicu. Znam. Hvala mnogo. Za 15 minuta, ovde smo, već smo stigli. Hvala Čamile. Aj, vidit ćemo. Opet te zovem ja kad dolazim u bolnicu. Hvala. Ajde. Skander, halo se paskaru Štjepalge. Skander, rriti me bordin këtu. Unë vishë përshkoj përshikoj ku e spitali ortopedis. O, Bard, që është parveni mirë të është. Diçka duhet me bo. Te... Mirë për ti gjumë Shqipe. Unë kam fol Allah ma mirë. E kam kry mjekësia në Prishtinë. Po ki bihore të shmëre. Ta bihore se vetëm e kanë arru gjumë Shqipe si këta janë Shqiptarë. Yeah.
Dijete ćemo zadržati ovdje u bolnici. Ovo će možda potrajati, pa i mjesecima. Dobro, profesore, kako kažete vi? Nemojte nas požurivati. Doktore, imat ćete problema sa komuniciranjem sa djetetom. On ne zna bosanski. To jest problem. Koliko ćete vi ostati ovdje u Sarajevu? Pa ne znam. Neki dan ja ću biti tu, ali posle... Makar jedno 10 dana, bilo bi dobro da ostanete. Dok se dijete ne navikne na nas. Što bolje ostanete, što duže ostanete, to je bolje po dijete. Profesor, izvinite, imamo mi dovoljnu Albanku. Koju Albanku? Ona, sjećate se profesora što je pomoćnica medicinskih sestara, pa... Brine se oko instrumenta, ima potpunu amneziju. Da, to je dobro. Dobro se sjetio, to je odlično, odlično. Vidiš, Sajmire, da svakog kata dođe u situaciju da nam se nađe. Izvinite, profesore, zar vi imate neku sestru koja je Albanka? Pa, vidite da imam. Dobra je, vrijedna, ali ima jednica potpunu amneziju. Zdrava, normalna. A ne zna koja je. Pa kako to, profesore? Našli su je negdje u šumi prije 6 godina, tako? 4, mislim, tako. 6, ima 6. 4 godine kako je kod nas. Bila je u neuropsihijatriji 2 godine, ali uzalud, doživjela neku tešku traumu. Neki strašan šok. Pa je se izbrisalo potpuno. Sjećanje. Ne zna ko je, odakle, čak ni kako se zove, ne zna. Odakle znate da je Albanka? Dugo vrijeme u neuropsijatriji nije ništa govorila. Jedino što je stalno ponavljala je bilo nešto kao ja šiptare, nešto tako. Pa pokušali smo preko Crvenog krsta. Preko objavljivanja slika u novinama, preko radija, televizije, ali nam se nikad niko nije javio da nam kaže ko je i šta je. Ovdje kod nas je već 4 godine, tako? Marljiva, vrijedna, tiha. Ona će nam, vjerujem, dosta pomoći oko ovog djeteta. Profesore, da li ona može, mislim, možda ne zna ni albansko? Zna. Znamo da zna. Često nam je pomagala oko nekih pacijenata i... Dobro, njena prošlost je tama, ali sadašnjost je potpuno normalna. Gospodo, sad ja moram ići, imam neku tešku operaciju, pa ćemo se vidjeti sutra. Hvala. Hvala, doktor. Prijatelj. Hvala, doktor. Vidjeti. Hvala, se vidjeti. Elon Buškren je spitalim, šijem imao on bašaši, da tu te čubavtore vlajiti. Hvala, paketa. Sora da je pripuna. Ti ku kao ora pes. Pa nije da mi je radnik. Ovo je terapija za malog za danas. Dobro. Ljudi. Ja moram da idem, vidjet ćemo se. Sretno. Hvala.
paša, po. Bar. Duhet bosh i fort për të shëru. Që këtu pas ke dhe shoqe. Pas ka dhe televizor. Ka dhe televizor dhe pas ka. Nuk je pëse frigovar. Tashu në Skënderi po dolim qytetit, kemi një stopun për mi regullu. Vin mjekt, t'i japim barnat. Ne përsëri kthehemi këto, edhe të shoqërohemi në gjatë tërkohës. Do ta lajmërojmë në gjyshën dhe zonën? Shpirt janë, do ta lajmërojmë. Si nuk do ta lajmërojmë? Do ta thrasim në telefon edhe do t'i thojmë se ju ka përshëndet edhe ju ka përqaf shumë barnet nga lag. A ke nevojë edhe për diçka tjetër? Jo, nuk kam. Trego bardh, mos je unt. Jo, sim. Mirë, po shkojmë. Do të themë në përsëri. Hajde, bërë. Po më dhejmë se dhe shumë borde. Ka fillu më mërzit. Po nuk ka faja, frim. Nuk ka dalë kur për shpiz vetë. E po pak problem. Zvolë dhe? Imate tursko kafe? Tu kafe turko? Aj kafe turk. Dve tursko kafe. Skom qarën pa ne këto dhe disa dit. Do shta ma mirë është me shku une. Unë me imenajt dhe disa dit që do në ti. Jo, s'ka nevoj, ma se po rionit i s'ka nevoj. Këta në kohë që më thojnë me marrë djallin, Po e marrë djallin dhe po shkej për Zagreb. Po për gjithë të shka të lemrojnë telefon, të thrasë, të regaj. Nuk i pëjtë më rëvlasë, sa për kushtonë e qyshë atë teka, si. Si pëjtë ola, mërë keqë. Ata nuk e përmene punën e shmimit kur gja. Mu në vike keqë me pëjtë sa kushtonë. Po i... Po më mërë mendja dhe... Që kushtonë shumë, po më ndoj kontrola dhe analizat, po... Qëndrimi pak. Për neve doktor Haji Begishi nga tha se qëndrimit do të zxat me mujë. Po valla nga tha. Skander, s'kemi qka me bëjmë, i rast tash. Sot kushton, net kushton. Kur për njës është ti? Pa nuk për di, kur të thush ti s'ka problem. Dhe gjem, nesu nesër, është linja regull, Saraja Podgoric, masa nëjpi Podgoricës nuk e ki vështirë. Po pa, ashtu të të mja bon. Kam rrugë tjetër. Dëgjom, Skander, ku shkesh në Prishtinë, të lutem, shko të shoqata invalidëve të luftës. Ai di ku është. Po, më të shnuk e di. Shko të tregojo, thuj, djalin e ka nolë në spital. Shërimi po vazhdon, mirë është gjithë shka. Skander, shko brevo njerë Ministri Shëndetësisë, këqërë mos po bojnë dhe shka allata. Po, do të shkoj gjithë sësi, do të shkoj, po... Nëse jo për ndi qka mirë, nëse jo... Jo, do të shkoj që sësi, do të shkoj. Do të shkoj, po... Këto s'ka njerë shumë mirë, brenda kam prit edhe në spital mirë, edhe njerëzit... Po, për interesant, interesant këtu. Pritje... Tjerë zakon që më në kam bërë. Jo, ishë për njerë për gjithë është njësaj. Po, po. Boli. Ciao, fraero.
Barbar. Ata pas ka me do sushtime artificiale, a? Po mirë shumë, kjo t'jep forti, vitaminat, t'jep hepur. Po, hesëm ka dhimt. Me këta thmin e dhomës, a o njëftova jo? Nuk po mundëm. Se? Asë ata s'po më kuptojnë mu, asë unë s'pe kuptoj ata. Tash për shëndetë me Skënderin, se Skënderi po shkanë. Kusë më po rrime ty. Bart. Hajde, mi do popshë. Bart, shikmi. Mi do popshë. Unë jam Bardhe, nga Prishtina. Apo më kuptane? Shta kaxhe, bre? Ne znam. Jo, se kemi as gjak, as shpes. Si thujmë ne atje në Kosovë. Qamil, kjo gruja që ju po thoni se është shqiptare, diçka be, është një rast i çuditshëm, s'po më me kuptu bash mirë. Po be, i çuditshëm po be, ama prap si prap i vërteta. Ato i kanë gjetë atje në mallë, edhe e kanë prumë ndër e kanë vendosë aty të klinika, në neurologë psikiatria. E kishte pas njëra dora e thyme, edhe kishtat e këmba e majtë. Po, edhe mande e kanë thirë doktor Azhubegic, edhe a i ka ardhë dhe ja ka mobilizuar. Edhe prej atër është njoftu me rastin saj. 2 vjetë e ka mojtë në psikiatri? Po, gati 2 vjetë. Është angazhu mande i kriqi kuq ndërkomtar, mande kjo shoqata e të zhdukurve nga lufta, viktimave të lufta këtu. Kjo lokale që është, kam bëhet shmos me pa kush është kjo gruja, po s'kan mundur me bëhet zë. Gati as kush nuk pëdin kush është kjo gruja. Dhe, mbet këtu të ju, a? Kume qua, kume vendos. Profesore e mori të klinika vetë. Unë tha dhe të kujdesin për të, deri sa ti kthehet kujtesin. Basi ishte shëndosh, plotësisht normale. E morën fillim e angazhoj kështu si pastruse, pastronte aty te klinika. Po shpejt filloi mu angazhua, filloi me lidh fashat, filloi me dhonin e kësia. Edhe shumë gjëra tjera kështu ndihmonte për pacientët. Profesori po mendon se ajo ka njohuri për mjekësia. Se ndryshe si shpjegohet se ajo merr vesh rreth çmurve, rreth mjekësia. Vetja boni vendi vetit. Një kredit instrumentat. Një jepin e kësia. E ka bëni dora letë. As një motra tjetër nuk e ka dorën matë letë që ajo në klinika. Visa Kosova, ja? Da. Kako da se sviđa u Sarajevo? Super, hvala. Sarajevo si që bërë që që bërë. Hvala. Izvoli, prijatno. Po, Qamil, e ku po vlenë kjo? Ku po jeton? Po me siguri e ka me ndosme në Ebanes.
Profesori Ađibegić ja rogloj një dhoma od i poshte klinika, në podrumin e klinika. E ngrata, vetë me po jeton, vetë po përgatit, gati asë një nuk dhe në qytet. O bo, thjesht si kjo, inventari i klinika. Zatë që ka nabon e kjo luft. Plak dhe tela kalon bas vetë. Qamil, këto rastin mjekësi që humbin kujtesën, a kanë shansë në herë mja këthy vedijen, mja këthy kujtesën? Si kika e njeriu, është humbere pa fund. Nuk dihet kur gja. Në Europë, psikologu po thotë se mund t'i kthehet kujtesa, po. Nuk e di. Këto askush nuk e di me siguri, a? Jo, tu, Sarajevo, është shumë... Izolivat. Hvala. Hvala.